Po flasim për përdorimet e jashtëzakonshme që ka soda në luftimin e një sër sëmundjeve. Do të ndalemi tani tek inflamacioni i bajameve. Si e përdorim sodën për të kuruar? Kënderi i çifteve të rinj tek fëmijët. Është vërtet. Kjo është me të vërtet një gjetje shumë e rëndësishme dhe shumë e saktë që ne kemi arritur të bëjmë. Pra, duke menduar që në një thel pudre do të gjejmë dy antibiotik të fuqishëm, por që rrinë të fjetur këtu në thelbin e hudrës dhe ai që i kupton, i vën funksion dhe i përdor këto si armë vrasëse mbi stafilokok ose streptokok që mund të na ndodhe në laringu, në faringu dhe tek bajamet e fëmijëve. Duke ditur edhe kriprat e squfrit që ndodhen, duke ditur dhe fuqinë e saj që këto kripra të squfrit, në momentin që ne e përzijem hudrën dhe e bëjmë brumë, bëhen më të forta se zhvillohen disa reakcione kimike, atëre ne ju rekomandojmë nënave që për të trajtuar bajamet e fëmijëve mund të veprojnë shumë shpejt, pra në një kohë shumë të shkurtër dhe me një rezultat shumë të madh. Le ta quajmë që në kushtet e shtëpisë do të marrim një thelb hudhër dhe ta shtypim në një pjatë filxhani, shumë e thjeshta, pra e marrim të për të lëshuar direkt atë lëngun e hudrës. Ja, tashi filloi që të hapet pak ajo aroma e hudrës. E marrim e shtypim pak dhe hedhim gjithashtu tash një lugë kafe do të na ndihmojë më mirë soda e bukës. Një lugë kafe sot buke për ta përzier. Pra un po marr gati gjysmë lugë çaji. Pra kemi shtypur një thelpi hudhër, kemi shtuar sodën, e bukës në të. Dhe tashti do ta shtypim dhe kjo do ta marrë një pamje kremoze kështu. Si një lloj soda pastet. Ju ndihmon çik më mirë për ta coptuar hudhrën. Ja, pra po ta shikojmë. Ajo po petëzohet shumë hollë. Ja. Atëre, nëse na ndodhet përsëri pak propolis, kemi një mundësi, një shans. Atëre, për fëmijët e vegjël mund të hedhim 3-4 pika. Për një pak më të rritur mund të hedhim 5-6 pika. Për një 10-12 vjeçar mund të hedhim 10 pika dhe vazhdojmë të bëjmë përzierjen. Po. Atëre, pra sot hudhër të shtypur, pak pika propolis. Dhe me këtë past? Me këtë past, neve mund të jetë dhe mjalt për shembull për ta. E sikur t'i japim kështu fëmijës, ai ja mbath ikën me vrap në shtëpi. Prandaj thashë mund ta zbusim pak me mjalt. Ne këtë tashmë do ta ëmbëlsojmë me mjalt, por edhe mjalti si thua është një fuqizues i veprimit të kësaj. Për të luftuar. Nëse do të marrim edhe një lugë çaj me mjalt nga kjo. Atëre tjetër më mirë se kjo është më. Atëre kjo përzierja, ja se morëm atë lugën. Ne mund ta përdorni këtë të pastrën. Pra ja shtojmë tek pasta edhe një majë lugë. Do të shtojmë një lugë çaj me mjalt për shembull. Atëre, kjo bëhet shumë e ëmbël. Fëmia edhe kështu mund ta konsumoj me lugën e kafes, ta haj pak e nga pak dhe me i kusht që ne të mos i japim asgjë për 10-15 minuta. Një mundësi tjetër, pra me këtë kremin, nuk është e lyet mund ta hajmë kështu siç është. E para, e dyta, mund të marrim një nap të bardhë, një garzë të pastër dhe lyejm bajamet nga brenda. E prindrit për shembull do ta shikojnë që ajo bajami e fëmijëve është skuqur, është me vatra qelbi e kështu me radh. E ndërkohë që ajo garza do të kalojë mbi të, ajo mund të gjakoset. Mos u bëni hiç merak, sepse thjesht është çar pjesa e po heqim kolonite e stafilokokve dhe po i kemi në garzë në dorë e nuk i kemi në rrugën e tretë. Nuk na futen as në gjak e as në stomak. Atëre, kjo është pasta? Pikërisht për këtë shtohet edhe propolisi, që aty ku hapet plagë dhe puçra, propolisi fillon rigjenerimin me njëherë dhe mbysin kriprat e squfurit, aliina dhe alicina që ndodhen këtu në brendësi, ato kriprat e SO2 dhe të SO3, këto aminoacide që meren nga mjalti, bëhen si thuash një armë tërë që godasin mbi këto bakterie. Fëmia brenda 10-15 minutash do të jetë me një temperaturë 36-37 gradë. Provojeni këtë recetë dhe do t'ja ndjeni
suksesin brenda shumë pak minutave. Faleminderit doktor që i ndan këto këshilla me prindrit, me nënat, të cilat kanë këto shqetësime të fëmijëve të tyre, po edhe ata edhe njerëzit që na ndjekin, jo vetëm për fëmijët, është një pastë e rekomandueshme natyrale që mund ta përdorni sa herë të keni inflamacionin e bajameve apo një temperaturë.